إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا خير نبي أرسله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، الله عز وجل فلندريم prej ti falë dhe ndim kërkojmë salavatet dhe selamet i adërgojmë Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, familjes së tij të ndershme, shokëve të tij fisnik dhe gjithë ummetit të tij deri në ditën e gjykimit. Nga nishanat dhe sinjalet e pranimit të një vepre të mire është që besimtari atë vepër të mirë ta vazhdojë edhe në të ardhmen. Ne jemi në prag të përcjelljes apo sapo e përcjellëm muajin e bekuar të Ramazanit. Dhe nga nishanët se muslimani kujdeset për agjërimin dhe Ramazanin është agjërimi i 6 ditëve të shevalit, që tregojnë dhe simbolizojnë kujdesin dhe dashurinë e muslimanit dhe një adhurimi shumë të dashur tek Allahu subhanahu wa ta'ala. Dhe se sot dhe të flasim për vlerën dhe dobin agjërimit të 6 ditëve të muajit sheval. Ki muaj i ka një 6 ditë, të cëtë ditë besimtare duhet t'i kaloj më agjërim. Ato ditë nuk janë të përcaktume. Ato ditë ka mundësi që besimtarët të agjërojnë në fillim të muajit, të agjërojnë në mes të muajit dhe në fund të muajit. Ka mundësi që të agjërojnë për një herë, e ka mundësi që të agjërojnë nga pak. Por se më rëndësi është që muslimani këto 6 ditë të mos i lejë pa agjërim. Nga se Bishr el-Hafi një ditë prej ditëve e pyetën disa njerëz dhe i thanë: "Inna qauman yata'abbaduna wa yajtahiduna fi Ramadan, famadha ra'yuka fihim?" Dhe i thanë: "O Bishr el-Hafi, çka mendon për disa njerëz të cilët adhurojnë dhe bëhen të mirë dhe të devotshëm në muajin e Ramazanit, ama si të kalon Ramazani e harrojnë çdo send?" E ai tha: "Bi'sa al-qawmu qawmun la ya'rifuna lillahi haqqan fi Ramadan, innama as-salihu alladhi yata'abbadu lillahi dawman wa dawama." Thot sa populli keq, e sa gabimtar janë ata të cilët nuk ja dinë obligimet dhe vlerën Allahut Azza wa Jall për përse në muajnë e Ramazanit. Dhe se tha, muslimani mirë dhe i devotshëm është ai cili ja din kimetin Allahut Azza wa Jall dhe këti dini gjatë tanë vitit. Dhe se ne me këtë themi se ma agjërimin e 6 ditëve të shevalit tregojmë kujdesin ton gjatë Ramazanit, tregojmë kujdesin ton drejt agjërimit dhe tregojmë kujdesin ton si besimtar se jemi të përpikshëm dhe të devotshëm gjatë tërë vitit. Dhe se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam tha: "Men sama Ramadana thumma atba'ahu sittan min Shawwal fa ka'annama sama ad-dahr." Sa kush agjëroi muajin e Ramazanit e pas Ramazanit i vazhdoi 6 ditë, i agjëroi 6 ditë të muajit Shawwal, tha e ka shpërblimin sikurse më agjëruan tan vitin, sikurse më agjëruan gjithë vitin, sikurse më agjëruan 12 muaj. Imam Nevevi, Allahu e mëshiroft, tha: "Innama al-hasanatu bi'ashri amthaliha." Tha një vjet nga se e mira në fe shpërblet 10 fish. Dhe tha një muaj agjërim shpërblimin e ka sa 10 muaj agjërim. Dhe tha 6 ditë të shevalit shpërblimin e kanë sa 60 ditë, kështu që në këtë formë bëhen 12 muaj agjërim. Kështu e komentoi këtë hadith të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam Imam Nevevi e Ibn Rajebi, kur erdhi te komenti i këtij hadithi të bekuar. Tha, agjërimi i muajt Shawwal dhe agjërimi i muajt Shaban tregojnë kujdesin e muslimonit ndaj agjërimit sikur se nafilet dhe sunnetet para farzit dhe mas farzit. Sikur se thot Allahu Azza wa Jall, kalon që të ketë sunnete para farzit që të mu përgadit për farzin, dhe kalon sunnete edhe mas farzit që Allahu Azza wa Jall me anta ati sunnetit të na i plotsoj dhe të na i boje ka vu noksanlëkët që i kemi lonë gjatë falet së farzit. Kështu ka thunë është e njëta me agjërimin e muajt Shawwal dhe me agjërimin e muajt Shaban, që janë dy muaj mes Ramazanit. Dhe se besimtari cilë agjëron muajin Shawwal shpërblet me shpërblimin sikur se me agjëru tanë vitin. Dhe se themi muslimanve të kemi kujdes që këto 6 dit të mos i lonë pa agjërim, që këto 6 dit t'ja bëjmë si t'ja bëjmë t'i kalem me agjërim
pa marë parasysh se dikush a ka kaza për me bo apo jo, themi që fillimisht mundohu që t'i agjërosh këto 6 ditë, e pastaj më njëherë kapu dhe bani kaza ditët e agjërimit të cëtë nuk i ka agjëru me arsye tek Allahu subhanahu wa ta'ala. Lusë Allahu nazve gjellë që të na e boje kabul dhe makbul muajnë e Ramazanit, të na e pranoj agjërimin dhe të na e boje nasip që sa më shpejt ti fillojmë agjërimin e këtinve 6 ditëve të bekume, që Allahu azve gjellë të na e shkryje si se vapë, سيكور سما أجرو تن ديتن. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله حمدا كاملين كما أمر واشكروه وهو الذي وعد المزيد لمن شكر وأخرجوا حب الدنيا من قلوبكم فإنه إذا استولى أثر واعلموا أن الله أمركم بأمر عميم في كتابه العزيز فقال إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت في العالمين إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت في العالمين إنك حميد مجيد اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية وعلى نبيك بالرسالة وماتوا على ذلك اللهم انصر إخواننا المسلمين في سوريا اللهم انصرهم يا رب العالمين يا رحمن يا رحيم اللهم انصر إخواننا المسلمين في بورما اللهم كن لهم عونا ومعينا إنك ولي ذلك والقادر عليه إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون الله أكبر الله Plotsoni safat, mos t'i nisë brastira me si është gjamin mushën e mirë, e pastaj nëse nuk mbetet vend, të falmi jashtë. T'kemi kujdes në radhitën dhe ndretimin e safëve, nga se plotsimi dhe radhitja e safëve është nga plotsimi i namazit. Nëse safët i kemi noksan, edhe namazin e kemi noksan. Pasi që i kemi lonë këtë mirat e kësoj dënjoj, kemi orë të mu falë për hirtë Allahot, të kemi kujdes në radhitën dhe ndretimin e safëve. Allah koftran, t'i banë hatër për namaz. الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في